Zëvendës Ministri për Punë dhe Politikë Sociale, Dime Spasov, ka shkaktuar një rëmuj të vërtet mbrëm në krye qytetë. Fillimisht ai është përplasur me një makina afërsi të Hotel Park tek parku i qytetit dhe nuk ka ndaluar. Më pas ka shkaktuar edhe një tjetër dëm në rrugën New Delhi, ku ka goditur edhe një makinë tjetër, por as aty nuk ka ndaluar. Aksidenti i fundit u shkaktua në rrugën e Algjerit, ku Spasov është ndaluar nga patrulla policore. Derisa policia ka kryer procedurën e dokumentacionit me bashkutharen, zëvendës ministri i ka ikur policisë. Dy orë pas mesnatës në vend të ngjarjes paraqitet personi tret, i cili ka pohuar se ai ka qenë personi që ka drejtuar makinën Volkswagen Touareg. Rreth orës 2 të mëngjesit në rrugën e Algjerit, përkatësisht në vendin ku është lënë automjeti Touareg, ka ardhur më të dhe në punësve policoru ka thënë se automjeti Touareg është drejtuar nga ai. Nga deklarata e dhënë nga ana e MT mund të konstatohet se nuk i ka njohur mirë rrethanat, si ka ndodhur fatkeqësitë përshkruara paraprakisht, që çon në përfundimin se ai nuk e ka drejtuar automjetin. Deklarata e MT nuk korrespondon me deklaratën e bashkudhëtares TK dhe gjendja faktike e konstatuar në vendin e ngjarjes nga ana e nëpunësve policor, të cilët konstatuan se në automjet ndodheshin persona DS dhe TK. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i zëvendës Ministrit të Punës dhe Politikës Sociale Dime Spasov, i cili në profilin zyrtar në Facebook ka shkruar. Portalet opozitare në mënyrë arrogante dhe pa fakte manipuluan se kinse ka ndodhur një aksident i rënd rrugor, ku ka pasur edhe dëme, gjë që është plotësisht e pavërtet. Për këtë shembull tipik të një sulmi të organizuar dhe të koordinuar që është nxitur për qëllime politike kundër zëvendës ministrit, gjatë ditëve në vijim nuk përjashtohet edhe ngritja e procedurës para gjykatave kompetente me qëllim të dëshmimit të së vërtetës. Ka reaguar edhe partia opozitare. Zëdhënësi i LSDM-s Petre Shilegov kërkoi përgjegjësi dhe nga personat që i kanë lejuar Spasovit të marrë veturën zyrtare jashtë orarit të punës. Dime Spasov, nëse më shtobil pian. Dime Spasov nuk ishte vetëm i dejur për përdorin një automjet zyrtar jashtë orarit të punës edhe ky ka qenë automjeti në pronërësi të agjensisë për punësim. Kush dhe si e ka lejuar Dime Spasovit për të përdorur automjet zyrtar të agjensisë për punësim? Kjo është një abuzim klasik institucioneve, abuzim klasik i pronës së qytetarëve të pronës së Republikës së Maqedonisë. Nëse shpallet fajtor zëvendës ministri Dime Spasov, sipas nini 366 të kodit penal, rrezikon dënim në të holla ose burg deri më 3 vjetë.